Qa pension? Pse e ngritu ka shpejt sot? Ajde, Birajt, nuk ndajem në nga kantieri. Do t'vi me ju. Presin që dyrët e rënda t'u hap dashuria intelektuale, mejtimi i kujdesshëm, delikat. Ata hyjnë në poem siç hyjnë në fabrikë, në uzinë, plot zhurmë, gjithë vrullu bijen sirenave, ndezin motorët, fillojnë punën. Binaja e poemës gjëmon prej frezave, tornove, ajri, gri, metalt, dridhet prej vibracioneve. Ata ngjiten skelave, vargjeve. Me saldatriqe në dorë saldojnë hekur, ritme e rimat njoma. Provojnë kalibret dhe rezistencën e mejtimeve, të ëndrave dhe të dashurive tonë. Nuk i arron kur të spije që a pensioni.
Ngri ta zerin, ngri. Na plase me këtë këngën tënde. Oh, ke pardin. Mos ka zinë që myri. Pol, ti u madhe thuaj diçka. Jo, desha them se e frynë shumë. Frynë vërtet. Duhet të bëjmë diçka. Të paktën të zemë me letër katrama këta. Këte e frynë shumë. Edhe unë do të bëhem montatore. Do të më shohësh. Ha, shumë mirë. Mirë do bëni, të shpëtëm nga era. Po, ja, ta shti vjen pushimi drekës dhe e bëjmë. Shpejt jema, shpejt. Detali mund kaputet në mes nga pesha.
Faleminderit, apo mira kesh gjelur për nesër. Sola karamelet. Faleminderit. Duan mı? Nuk gëzohesh? Përse të gëzohesh? Pse nuk të pëlqen? Jo, më pëlqen shumë. Qërë të pëlqen? Hën, ke ditën e pasur, mos në vono. Meri dhe në kujto më vonë. Mos të shastis, ullu. Mos të shvejuar me gjelën? Gabim që nuk e urova. Në fund fund ishte drejt kam që ti zemrojnë. Mëre, mos ka patur ditë lindjet. Budalaj, si nuk më rëndërmend më parë. Gabim bëra që nuk e urova. E po qo ose na plasë e shpirtin. Ajo tjetër. Shkuma tjetër më sarët të vështë. Ajo tjetër. Ajo tjetër. Gabim që ju njetë në saj ka që shpet. Postaj ja i montatori është dializoti. Po që ne haj, ditlin e ka patur e dilë. Që presim. Nuk i shikon flakët e tyre? Po.
Shumë të bukur a janë. O, hë në bëvon, a i s'ka për të ardhur. Pikërisht sepse nuk vjen, më pëlqen edhe më shumë. Mos i beso ati. Ata ku janë sot nuk janë nesër. Pastaj ai nuk është as i bukur. Mbas se diku do ketë ndonjë vajzë. Ai? Jo. Ngajti ti. Nuk më ndjen zemrën gjë të tillë. Moj, po ti nuk e fri nga familja? Kujti të rëmbesh ti? Gëzimit shkreptus të dritave në përkantier? Zërave të gëzushëm të jetës në këtë natë të kristalit? Unë ndoa që dritat e jetës gjithmonë t'i ushqejmë dhe me dritat e dashurisë sonë. Si një buzëqeshje e porsalindur të qëndrojmë në buzët e njerëzve. Në këtë natë të ngrohtë, nën këta qije të ulët, dashurinë të ngulim bitok si statuj. E bota dhe njerëzit, shikimin e tyre le ta ngrenë bine, le të shlodhen në ndershmërinë tonë të gëzushme. Bota jonë, shpirtin e saj gjithë drita e shtroi për ne, drejt njerëzve, drejt dashurive të tjera. Dhe ti, s'ke pse u trëmbesh më fanatikëve. Në mbrojtjen tënde dashuri, u ngrit dashuria e dritave. E shkreta ti. Pas ke rënë në dashuri. Si? Po të reqan ban këtu. Më pëlqen kur e sho. Pa i qëtot? Pa i? Asgjë. Budalaçk. Ti pa nëse os të marë? Pa i specialist mëj, kurse ne qemi. Unë do të bëhem montatore. Shokët po më ndimojnë. Ta rri dhe i të më doja shtu si që dua unë. Që a i të shikoj të kun jo vetëm sytemi. Për të ndjej që kanë kra një shoqet vërtet për gjithë jetën. Leo! Besoj se tani nuk do të ankoheni me. Që është gjithë fëtëritare që ke apur? Ti si kur ankove nga era? Në pengon të në pun, prandaj. O si, në mbush e mendim. Pengon të në pun, apo... Kur të vi, më vënd të gjithë mbyllur. Për besa s'gje s'po kuptoj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Çfarë ke? Jemi shumë vonë. O mirë, atëre, kaloj nga kodra. Dija. Shkoj. Thank you.
mendoj makinë. Nuk të marrin. Makina tonë janë riportabël. Kurse vendet e para janë gjithë një të zënë. Kurse mua marrin, të gjithë shoferët më marrin. Marrin dyse e mirë. Pas ke këdhirë mirë sot. Mos ke punuar gjithë natën mbrëm? Jo, deri në 10 punë. Sa shumë që punoni. Po pse punoni kaq shumë? Do ikim që këtej. Na presin fjerës. Nuk ju pëlqen këtu? Jo, këtu është shumë mirë. Të gjithë shokët janë të kënaqur. Po ti? Edhe unë. Po veprat e pesëvjeçarit janë të shumta dhe ne duhet vëmë kudo. Pse? Si pse? A ka gjëmë dë bukur që në çdo qytet lesh gjurmën tënde. Veprën tënde. Po vjen një makinë. Se do të ftohesh. Ah, sigur mos mbaron të kur kjo rrugë. O shoqe, ajde poshtë se frynë shumë atje lartë. Ska gjë, nuk është dhe që ftohtë, arritëm. Nuk ju vi për para, s'de që të më linde vetëm. O, nësa e mirë që je. Pse s'bësh saldatore ti? Do të bëhem montatore. Ti as që deshe të murosh për këtë. Pra ndaj shpërndave karamele ti? Pra ndaj, po si. Tani do t'i them se dua. Se do t'a mërë me vete në fjerës, në metalurgji, kudo, kudo. Do të bëredhim bashkë të rjetën. Nga një vepër në tjetërën. Vazhdoj edhe shkolla. Ta rridh ai të më doj ashtu si që duam. Që të shikoj tek unë jo vetëm sytë e mi, por të ndjej që ka në krah një shoqe të vërtet për tërë jetën.
Që i vogël. Pse qesh? Mund të dorëve të lartësive, gjithë shka që është poshtë të duket e vogël. Edhe toka dhe njerëzit. Një ditë pash ty të kësaldoj të ovacionet në bisal në makinerive. Se si mu duke kur të pash ajtë vogël. Dhe mendova, çfarë punet madhe që bëni. Atë ditë, kur udhëtuam për herë të parë bashkë, u mata disa herë thosha diçka. Çfarë? Që të bëhesh gruaja ime. Pse s'më the? Atëre nuk njëshim akoma dhe kisha frikë se nuk do të merë një seriosisht fjallën time. Kurse të njështë ndryshe, ti mund të mendosh më mirë fjallën që po të them. Ti e montatore. Është e jotja, mes kësaj thirë jetën ti, dashuri e re e tokësime, e popullet tim, dashuri për jetësisht e re, imja rini. Do të vish me mua në fjerë? Po, do të vi.
Oh,